Përshëndetje të dashur nxënës. Takomi përsëri së bashku në orën e filozofisë. Me shpresën që më keni ndjekur në orët të paraardhëse të kësaj lënde, do të vazhdojmë së bashku të qëndrojmë në Rom edhe në këtë temë. Sepse skepticizmi romak përball stoikëve romak që përmendëm orën e kaluar, është një nga drejtimet kryesore të kësaj filozofie. Sigurisht që larmia e drejtimeve filozofike tregon një mençuri të shkollave filozofike skeptike në Rom, nga njëra anë dhe nga ana tjetër, prodhime të ideve filozofike në një kohë kur Roma u bë një perandori e madhe, pati vlerë dhe në raport me atë se, që kur një perandori e madhe kërkon të zgjerojë territore, sigurisht që bashkë me pushtimin ushtarak ndikon në ato popuj dhe në ato vende edhe me filozofinë e vet, ashtu si kurse ndikon dhe me shumë elementë të tjerë që këto perandori të mëdha kanë patur dhe ja kanë deleguar popujve që kanë pushtuar në mënyrë më tepër të dhunshme, por që gjithsesi kanë ndikuar shumë dhe në zhvillimin e tyre filozofik dhe politik. Çfarë do të diskutojmë në temën e sotme, i kam pasqyruar pak a shumë shkurtimisht si koncepte. Ju lutem të jini të vëmendshëm në konceptet e termave fillimisht, pasaj të përmbajtjes. Në qoftë se ne folëm për stoikët dhe thamë që të jesh stoik je gjithmonë një njeri i cili dyshon, kërkon dhe reflekton, tek fjala skepticizëm dhe tek ndryshimi që kanë stoikët me skeptikët, në nështrimi me dyshimin, sigurisht janë dy koncepte që në filozofi ne i gjejmë dhe në jetën reale sot, ndonë se të moderuara, sigurisht, për kohën ku ne jetojmë. Fjala skepticizëm në Rom u bë shumë e zakonshme. Dihet që skepticizmin e gjejmë që tek dyshimi i Sokratit në Greqinë e vjetër. Sokrati dyshonte për çdo gjë, kemi thënë në filozofi. Tashmë kjo fjalë që përdoret si një mendim dyshues në radhë të parë. Unë do ta thoja, dhe jo më kot e kam shënuar në slide që ka njerëz të cilët nuk binden kollaj. Ndoshta ka të bëjë me formimin e tyre, me inteligjencën, me shkallën e inteligjencës. Ka njerëz të cilët janë gjithmonë kundërshtues, debatues. Dhe unë vore që nëpër panele, në media apo kudo ku ne diskutojmë me njëri tjetrin, ka persona që nuk binden kollaj. Dyshojnë. Shpeshherë unë vore edhe tek ju, në momentin që unë them një tezë apo një ide, mund të ketë nga ju individ thonë vërtet, është e vërtet kjo zysh kështu, është vërtet? Pra ky dyshim dhe emocionet të sigurt në gjërat që themi apo në ato që pohojmë ndikon shumë në shtyrjen e njohjes përpara. Un personalisht, si mësuese filozofie, vlerësoj shumë njeriu skeptik dyshues. Nëse ne nuk dyshojmë, nuk kemi mundësi të njohim askënd. Nëse shkenca nuk ka dyshuar dhe nuk është habitur para fakteve të planetit tonë, të jetës sonë, ajo nuk do ishte në këto maja ku gjendet sot. Kështu që ne kërkojmë në mënyrë të pandërprerë të vërtetën përmes stoikëve dhe nuk pranohet njohja përfundimtare. Nëse ju kujtohet, refleksioni filozofik të katipar nuk pranon njohje përfundimtare. Ne për çdo gjë vendosim një pse. A është e vërtet? Si ndodhi? Pse ndodhi? Mund të marrni fakte dhe ju bëni shumë shkenca në shkollë, merrni fakte nga shkenca të ndryshme dhe provoni të bëni një pyetje pas një pohimi. Sigurisht që do të jepni vetes konceptin për të thënë një përgjigje tjetër dhe që në fakt e dyta është ta çosh njohjen, ta thellosh më tej, ta çosh më përpara. Këtë gjë e bëjnë skeptikët. Pironi ishte përfaqësuesi kryesor i skepticizmit. Dhe në fakt un kam shënuar qetësinë dhe indiferencën ndaj gjarjeve. Në fakt e kam vënë pak më të theksuar si shprehje për të treguar për shembull që në konceptin ton në Shqipëri shumë njerëz nuk janë indiferent. Ndoshta janë madje as të qetë për gjërat që ndodhin. Ne nuk jemi të qetë indiferent ndaj gjarjeve të botës, është krejtësisht normale që ne të reagojmë, të pyesim. Ose të themi ku po na çon ky COVID-19, sa do zgjas. Nëse ne jemi indiferent ndaj gjërave që na ndodhin, reflektimi ynë është shumë bazik dhe nuk na çon, nuk ngrihet në një refleksion më të thellë, më të gjerë. Për shembull, nëse Pironi, përfaqësuesi kryesor i skepticizmit romak, thotë, qëndroni indiferent ndaj gjërave të botës, sidomos ndaj ngjarjeve. Në fakt, nëse ne qëndrojmë indiferent ndaj ngjarjeve, çfarë do të ndodhë me shoqërinë? Revolucionet e mëdha që kanë ndodhur në botë në histori, janë revolucionet të cilat e kanë prishur, e kanë thyer indiferencën. Revolucioni i madh francez në emër të liri, barazi, vllazërim, krijoi një ndryshim të madh në gjithë botën, ndryshim që vazhdon dhe sot, në emër të demokracisë dhe të bashkëpunimit njerëzor. Pra, lumturia dhe ataraksia është term
tipik i filozofisë skeptike dhe duat ta fiksoni. Në fakt ka patur edhe një grup muzikor me stadion që ka këtë emër, ndoshta ka marrë nga filozofia, do jemi lumtur ta kemi bërë kështu. Qetësia shpirtërore e njerëzve sipas Pironit vjen pikërisht duke qenë në qetësi dhe në indiferencë ndaj gjërave dhe botës që na rrethon. Se sa ne jemi dakord me këtë, kjo lë shumë vend për diskutim dhe unë besoj që në mendjen e secilit prej jush tani ka mendime të kundërta. Ka njerëz që dorëzohen, por kjo nuk është qetësi para gjërave që na ndodhin. Ka njerëz të cilët luftojnë shumë, kjo është e kundërta e diferencës. Dhe unë sugjeroj sepse shpresa ime për këtë vend është tek ju, të dashur nxënës. Ju jeni ardhmja e këtij vendi. Nëse do jeni pjesë e një shoqërie që reagon, që nuk është indiferente, atëherë mund zhvillohet vendi. Në rast të kundërt, do ta kenë shumë të lehtë na qeverisin nëse ne erim gjithmonë të qetë, gjithmonë të nënshtruar, gjithmonë të kënaqur me aq sa kemi pa kërkuar asgjë më tepër. Në qovë se folëm për filozofët skeptik dhe thamë që njoja e botës për ta është shumë e rëndësishme, sepse ne dyshojmë për njojen, po çfarë përdorim për të njohur botën? Si pas skeptive, ka dy lloj njojesh. Ne njohim gjërat qarta, të cilat i shohim për ditë dhe jemi të bindur. Shohim ditën, natën. Shohim që dita vjen e para për skeptikët, pasaj vjen nata. Asnjëherë nuk ndryshon cikli të kthehet mbrapsht. Dhe sigurisht që ato kanë kuptuar që njoja e ciklit të ditë natës vjen për arsye shkencore, ne këtë e dim, se ju tani dini, i keni mësuar, por ne njohim dhe gjërat të tjera, të cilat i kemi shumë të dyshuara në kokën tonë, i kemi shumë lëmsh. Do me thënë, nëse flasim për gjërat pa qarta, si pas skeptikve, ne nuk i dim dhe nuk jemi të qartë si është atomi së brëndshmi, thoshin ata, sepse sot ne e dim si është. A ka univers për te planetit tonë? A mund këtë jetë në planetet e tjerë? A ka UFO? A ka element ose bazat i jetës në planetin Mars? Dhe të gjitha këto, ata i lidhin me njohjen për mes ndimeve dhe perceptimeve. Dhe jo më kodë, unë kam vendosur dy figura. Ju e keni bërë në fizik, ka që dhe në librin kur studioja unë fizik në gjimnaz, kur isha në moshën tue. Një shkop, i futur në ujë, duket si i thyer. Ndërkohë që shisat për skeptikët janë të parat që ne na orientojnë dhe që ne njohim gjërat, por pavarësisht se dyshojmë, duke futur shkopin në ujë, unë dyshoj, është vërtet i thyer? Për këtë është shumë kollaj, se e nxjerr nga uji dhe shikoj që ai është i drejtë. Po kemi iluzione optike, le të themi për katrorin e vendosur mes rrethot koncentrik që është pas meje, ose edhe për një lule, ngjyrën e saj ose formën e saj. Kështu që skeptikët mendojnë që njohjet e njerëzve janë të ndryshme. Ideja është që njeriu duhet të dyshojë. A është njohje sakt ajo që ai po realizon, apo ka është krejtësisht e njohur sakt dhe nuk ka nevojë që t'i rikthehet atij. Për pjesën e moralit, skeptikët janë njerëz të cilët mendonin që morali varet nga njerëzit. Dhe njerëz të ndryshëm për ta kishin morale të ndryshme. Sepse për herë të parë ne gjejmë idenë që morali nuk mund të jetë i përbotshëm. Nuk mund të ketë kritere morali për gjykuar çdo individ. Në fakt, skeptikët e mbuluan këtë me konceptin e ataraksis, sigurisht që unë e përmenda pak më lartë, sepse nëse ne jemi të qetë dhe indiferent sipas skeptikëve, nuk ka nevojë për gjykim moral. Njeriu e gjen vet kufirin. E gjen vet çfarë duhet bëj dhe çfarë s'duhet bëj. Por imagjinoni pak, nëse bota nuk do të kishte të tilla kritere gjykimi, nuk do të kishte as ndëshkime për sjellje, për veset e njerëzve që jo vetëm i sjellin dëm personit vet, por ndoshta edhe njerëzve të tjerë. Çfarë do ndodhte me shoqërinë? Çfarë do ndodhte me mirëqenien tonë? Çfarë do ndodhte me konceptin që unë e kam shënuar këtu në Zlaqesh, koncepti i tolerancës? Ktu vërtet ka tolerancë, por imagjinoni çfarë do ndodhte nëse çdo njeri do të ketë moralin e vet. Po morali i përgjithshëm? Thjesht shuma e moralit të njerëzve të zakonshëm? Ne e dim që ka një shkencë etike, e dim që morali evolon, por ne e dim që morali ndryshon shumë nga dalë të sa shoqëria. Koncepti i moralit, le të themi shoqërinë shqiptare, paragjykimet, diskriminimet, janë koncepte të cilat, në qoftë se për skeptikët, duhet gjenden brenda nesh, në fakt ne e dim që jemi qenie që gjykojmë shumë dhe të tjerët. Dhe absolutisht, një pjesë e madhe e jona, e shoqërisë shqiptare, merret më shumë me problemet e tjetrit se sa me të vetat. Nëse do vlerësoja skeptikët, do thoja le të marrim prej tyre pjesën që ta gjejmë moralin brenda vetes, ta gjejmë vetë ku e kemi kufirin. Do ishte gjëja më e mrekullueshme në botë, që unë të di
se kam disa kufi të vendosur në apsirën time, dhe këta apsirën time nuk duhet të cënoj askush, ashtu si kurse nuk kam asnjë të drejtë morale dhe as ligjore të prek apsirën e të tjerve. Sigurisht që kriteret dhe vlerësimet morale në shoqëri janë të rëndësishme, fëmijët e vegjël që në kopë është fillojnë të mësojnë rregullat morale të sjelljes, mënyrën se si duhet të respektuar tjetri, si duhet të respektuar më i madhi, dhe natyrisht që këto i merë të modeluara nga familja, nga prindrit e ti, por ama, toleranca nuk vjen vetvetiu, thjesht duke u mbyllur në vete, toleranca është edukim. Dhe nëse stoikët harrojnë që shoqëria dhe njeriu vet nga natyra vjen me shumë probleme, gjatë jetës shfaqim probleme, vese, konflikte me njerëzit e tjerë, toleranca nuk është gjithmonë zgjidhja. A, toleranca paraprin kalimin në një konflikt, për të cilin në fakt stoikët dhe skeptikët romak, së bashku në filozofinë e tyre romake, nuk u morën shumë, sepse aq ishte misioni filozofisë të tyre. Ata pretenduan një filozofi ku politikat ishte e para, dhe pastaj filozofia të ishte në shërbim të saj. Këtë filozofia skeptike, Pironi dhe të tjerët e bën më së miri. Për rëndësinë e këtij parimi moral që diskutova pak më lart, kam pasqyruar një tabel për të kuptuar ju ç'është ataraksia për filozofët skeptik. Tolerancë, mungesë e gjykimeve absolute, gjykim absolut çfarë do të thotë? Gjykim në kufi të fundit, gjykim i që nuk i kthehemi më. Zakonisht ne jemi relativ në gjykimet tona dhe shumë mirë, sepse unë dua nga ju, jo kam thënë që në fillim, në filozofi nuk mund të flasësh, të diskutosh me vrull, me dhunë, të mi imponosh, absolutisht. Se cilin nga ju, kudo që t'jeni, për treguar që bëni filozofi dhe jeni pak me elitar se njerëzit e tjerë, du t'a filloni gjykimin tuaj me shprejen, unë mendoj. Dhe unë mendoj ka brënda tolerancën e respektit për mendimit e gjithë të tjerëve që na dëgjojnë. Dhe ne në filozofi respektojmë dhe mendimet e njerëzve që janë ndryshe nga tonat. Mos përfshirja emocionale në ngjarjet e jetës për skeptikët tregon tamam një rrugë të rëndësishme për të shkuar në ataraksi. Unë e besoj që nëse unë do të jepja një detyrë në klasë, dhe sigurisht që unë e them çdo orë sepse shumë e rëndësishme në filozofi mungesa e kontaktit tonë të drejtë për drejtë, por dhe kështu është shumë bukur, besoj ju mendoni tani që unë flas, që një pjesë e madhe jona, sidomos në moshat caktuara, njeriu përfshihet emocionalisht. Qoftë në një ngjarje, qoftë në një fenomen, qoftë në diçka që atij i pëlqen ose si pëlqen. Dhe për të arritur ataraksin, a është më mirë të mos përfshihemi emocionalisht, të mos na gjykojnë në mënyrë absolute, apo të jemi vetëm tolerant, gjithë të mirësi që japin skeptikët, a çojnë vërtet në lumturi? Njerëzit që janë me vlera, a janë vërtet të lumtur? A vijnë ndonjëherë në lojë në shoqërinë shqiptare? Po mbase edhe për te i saj, në Europë dhe në botë, individ të cilët kanë tolerancë, janë tolerant. A themi shpeshherë që toleranca e dikujt është dobësi e atij personi. Pse e quajmë dobësi? Sepse njëri që është super tolerant, sigurisht që ai i hap krahun, derën çdo personi, çdo ideje. Ndërkohë që ne mendojmë që në arsyen tonë vendoset një ekuilibër. Çdo gjë duhet të jetë në masën e duhur, thot Aristoteli, duhet mesi i art, as më shumë as më pak, as tepric, as munges. Vetëm në këtë rast ne mund të arrijmë një ekuilibër që mund të jetë kënaqësia, lumturia, qoftë edhe me termin skeptik, ataraksia që unë e kam shënuar këtu për ju. Jam e sigurt që më keni dëgjuar me vëmendje. Do ju lutesha shumë, lexoni konceptin e ataraksisë. Kuptoni se a mund të jemi të lumtur vërtet dhe a mund të jemi të kënaqur sipas elementeve që flasin skeptikët? Nëse jo, mund të shtoni disa elementë sipas mendimit tuaj, çfarë është lumturia për ju? Ju uroj gjithë të mirat, miropafshim orën tjetër të filozofisë.